e pabesueshme, fshati historik në breg të digës del në drit pas rënjes e nivelit të ujit, arkeologët mbeten pa fjalë. Arkeologët nuk i kam besuar syve kur kam parë një qytet të tërë historik të zhdukur deri më sot, që ka dalë në sipërfaqe pas të rreqjes e nivelit të ujit të një dige që ndodhej aty. Zona në digën Jamulan në Kayseri mund të shihet nga ajri, pamjet e së cilës janë publikuar edhe në media turke. Nga ana tjetër, me uljen e nivelit të ujit janë zbuluar edhe dy shtylla elektrike që kanë qenë nën ujë, ndërsa fshati është fotografuar edhe me dron. Pamjet e publikuara në media kanë bërë xhiron e rjetit, ndërsa lënë shumë vend për interpretim nga historianët.